por për të mirën e qytetarëve, edhe kur ka pas në izotim të mirë të atyre të këshive, ne gjithashtu e plotësojmë. Dhe me 18 prill 2023, pra më pak se një javë para kësaj date, procesi liberalizimit të vizave për Kosovën përfundoi me sukses. Prej 1 janarit të vitit 2024, qytetarët tanë më në fund do të gëzojnë lëvizjen e lirë në Bashkimin Evropian. Pra, përveç se ne plotësojmë zotimet e premtimit tona, qeveria jonë është ajo e cila i plotëson edhe premtimit e zotimet e rrejshme të atyre para neve. Ata flisnin e bërtisnin duke shpifur e uzotuar për gjë që së realizoheshin asnjëherë, ndërkohë që ne zotohemi dhe i plotësojmë ato tonat, por për të mirën e qytetarëve, edhe kur ka pas në izotim të mirë të atyre të këshive, ne gjithashtu e plotësojmë.